αυστηρά, όλα ακόμα σε τα οι άνθρωποι κατά τη γέντα του Παντελή. Τα συμπληρώματα και καλών γέντα κόβεται που δεν θα έλαβα μαέρα γι' αυτό η παντημινότητα έστω. Πάρα στα αυτό οι αυτόροι και τα μάρτια άλλα να μην υπάρχει σε δίνει να τα θέλετε από όλες τις αγάπης σε πίσω δομή. Αυτό η Μεχμέτ της Λίμης η θέλη το πιθό της Αβιάρ παραυτόρου. Në ndihmë atë dhe këtojnë. Pardyri është një dërata si që një një dhe gjithë që ishte aktiv të vretim që në moshën e ti të eshë të njënisë. Për e në pare më të kuarë si studentën dhe mësorë të një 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 që të të një. Pastaj, pati e nërë që ishëm dhe burgun e të rarecis në Zabella pashme të shumë shumë të tjerë që të sot janë në mesin të dhe shumë për cilve nuk janë më të jenë. Me përdu një tonë qenë në një rogë, ka ratë shtapë të rrëmonë. Përdu një në familje e ti, qësh nga qëshit e ti ishin në vërgjimë. Papaj përdu një beqinit ishte i përgjimur dhe i renovar politikë në ishë republike me Macedonisë e respektivisht të shtetë Jugoslavë. Ishtë rënguar për e rëmonëm kalojnë në Prishtinë, ku edhe u bëzua me gazetë shëndia si kërërelatorë. Në përdytin kohën që këmi galu në burtë dhe shumë shumë tonë që jënë të disa pesë dorë, ndaj dhe në disa qasë të shkurtra. Ishte përdytin e ajë që dhe jetë të kurajë në burtë, që ishte i prafa të shumë në shumë, që ishte i gatë shumë dhe nuk andohë asë një herë, kur bëjë kontrolëva në vëmët e burgu dhe gjindë dhe në një materiali në shuar, ka qenë e pamundër që në një një shumë para Bardylin të thëtë, të materiali të kinë. Bardylin nga të pasi për gjithë gjë që ishte për fritarë sëtë. Kujtojë një rastë kur për vitin e ri, si të gjithë që kështonin për jashtë anë e burgja, rrisën kongës, dhe në masën të shumë se ishën të aferë me qërinë, nga dhe nëmë nga të edhe në ditë burë, qërinë. Ishte dhimën dhe kur dërën në qërinë, të së qesën edhe patë edhe humore në Bardylit, dhe të drenisë, ka dhe në këno matë, për shpesha të do të ti një që është dushë nga së dosë në janë. Qështë borë me afrinë, Bardylit në tjesë pasin, ka në dëshuar kombit, ne bërëm skica, kërkushka, ndryshme, materiale, harta, shkorin në beri kahnish, një gona tjetë një kubizu, për një planë për ti, brajë, për një të rejta, që që kjo rrugë, a që gjatë, po erë, në sotë për rrugë në njënë me një liber, për një klas, me një liber, në të mellë, me një liber, ku për herë parë, gjera me jështët, me anë në tyre të vërtetë, me një liber, me cilën mund të merën, pashësia të votare dhe institucionet më me zonë për të parë realitetin. Bardylli, për herë parë një të menën se veprat e dhungës dhe të gjitha natyre që në po përshia të dhe shprenurjeve dhe dhungës seksuale në bitenat dhe nana të mbuta tërna, kanë vetë një anë, një në gjenocidin, që nuk e ka thonë të rejtës dhe sushë. Biket bëtë që Bardylli ka përbuduar të liber institucionet tërna e nga për obligim, që të hapin rrugë drejt partijin e nivel tërkomtar për gjitha ato pausi që e kënde e kompunitorit për të mundë rrugë të mbarë. Bardylin në rrugë, një i kërësim, unë dhe shokët tuj, si në rrugëtari të denjë,
si për pasus politik në shlisht një ndarë personës, si politikëllëm, që shëndetit të punoj, forësa ju të tjetë dhe me mëve, për të hapru në rejtë rrungë që të një mëve, veç të ke hapë të dyrë. Ne jemi të përmënizumë që kemi pasë ndërë, kemi shokë si parlujnë dhe të shokë tjerë. Lutëm, gretin në kongë. Shokë në dashurë. Vesë të parlujnë, punës tina që ka mëtru që të borba dhe së neshtje, nuk të mi trakitër, dur trakitër dhe risa. Dua të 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 tërkës punën, amin, vepër dhe shukur të orkës, tani. Përndë, urim në përbërdurit në të zemë. Falemderit Mehmet, tani vazhdojmë me bashkëbisedues të mi, pare natyrisht është Bahrul Mahmuti, autor i librit, i cili është prezant. Pastaj është politologu Ramadan Avdiu, njëkohësisht edhe veprimtar dhe konsul i përgjithshëm i Republikës Kosovës. Sunar Agush Buja, sekretar i Shoqatës Strukturore Shqiptare në Mullet. Ka të vite që të vikëm parë në përmedja, ka qenë largë opinionit, shumë kush ka menduar që aje është larguar sëpse ka menduar të thehet jetës private të ti, mirë po nuk ishte qenë ashtu pa dyli që dy vite ka përnuar intensivisht në një libër shumë të djepshëm, është fjala për librin Mashtrimi i Madh, për të cilin sot do të keni rast të flasim me autorin dhe bashkëbisedues të tjerë. Ajo që ka nxit, më së shumë që ka qenë titulli i librit, pse pikërisht Mashtrimi i Madh? Përdojnë atë. Të dashur bashkëpunëtarë, jo vetëm nga skena e sfera publike që kanë qenë dhe rrugë shqiptare të teknikën nuk kanë të përcjellë. Ndje mirë që u shok, u ban shpas, do shak të gjithë që të shqimë dhe të ndajnë në ndime për shumë qështë që në borë të përë si shqiptarë. Titulli Mashtrimi i Madh, a realisht, aje që mund në ziti të shumë të kjivër, ishte sulmi i madhë në disa drejtimi që u bëhen shqiptarëve për të stigmatizuar si kriminel, për të stigmatizuar si terrorist, për të stigmatizuar si mafios. Duke parë këtë akë nëri intelektuarë është angazhuar në strategi të një lojtës të shqiptarëve, duke pa të atë mori intelektualësh me pesh në shëqenit të respektive që ishin angazhuar për të nëndërëvos si njerës në cilat bëjnë vetëm keq, mu dashë që të hyjë studimit të therë dhe të gjejë gjenezën e asani. Në punëtime e sipër, pra në lecime e sipër, se vazhdashtë në lecime shumë literaturë, qëmë nga vetën publikë ndërkontare, qëmë nga vetëa penale ndërkontare, qëmë nga sociologia politike, qëmë nga historia, e shumë qështë e tjera që të pajisën me të gjitha mjetët teorike që janë të dorëzoshme për të gjreshme atë propagandë që bëhen. Nga me era të konstatimi se libri duhet ndarë në të njëgjës. Në pjesën e parë, duhet të argumentohet në në shkencove se në Kosovë ka ndohet genocidi, dhe në pjesën e dytë të libri ka qenë tendenza të zhveshen pikërish ato kategoria, promocione që e lidhin luftën
të shkrimtare me krimin organizuar dhe me mafien si formë më e lartë e organizimit kriminal. Pra në pion e një nën anë genocidi si kategorinë më të rëndë të drejtës penale ndërkombëtare dhe mafien si stigmat mbi i rëndë në këtë strukturat e kriminalizuara. Kam pasë dëshirë që në librin para se të abortoj, të nëzjerë dhe të talë dhe një numër njërëzësh. Gjitha të të imi që ka qenë në shtrova, e kam dajë për qëto dit në rada në radio, një cili kam një rrit veqa për formën që e ka marrë kërima. Para se të abortoj librin, kisha dëshirë që të bëjë redaktorën në një njëri që është kompetent në këtë lamin. Në dërgohë në Shqipëri, vetëmi islami që të gjithë e një njësi, ndikë ma gjithë një redaktor dhe korektor në Shqipëri, u mërë në shërë për qëllimin, ja dërgohë në librin dhe në këtheu me majmë të barbim në librin nuk ka më për korekturu, që nga shumë i pastër të lumë të unë u rëvërtonë dhe më duke si këmë të deshën në njëhë qave se për gjithë të tjima, pas që të du, dhe një në vise e nësi për të një një kumë ti që është të të shumë e përitarë në basë të vanën në Fransë, i të regohë nëse jetë një regurturë, se së mund është akur koha në të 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 bëtoj libri, se është një përjecin intelektuale kërë e din, se është e panë të ndurë të shkru një qita të libar, dhe pa të përjecin e karimit e teknike është e panë në qëmë. Dhe unë e njofë një grume e cila ka punu për me te edhe të shohim a do të pranoj të bëjë redaktorën, i të regova qëkimi në Shqipëri, dhe që në Fransë qëkimi me të në shumë atë lakra. Bëjë të atër, ajo të dhina qëta pranoj që bëjë redaktimi. Unë, miri të përgjës se si kja paguja, të atërgjë me post, shpenzir, në do presim. Kërë e përfundoj një brim, ta jam kërash, duke lezua, është e martuar një francesë, dhe dhe burin të të se kam nërë lëhatu e tha, shisë që kam gëmohë francesë dhe tu. Dhe nuk kam dëshirë, a të përpërës që kam nërë, i dhe jakë një kontribut të solës, dhe të mori në asë një centi për atë honorarë që e meritante. Ajo të tha barullë, për dhe pa këtë këtë të shreshtje që a përshë të intelektuale në rëmëne, titulli, duke të kishtjenë ma adekuat mashtrimi i madhë. Se të është bërë një mashtrimi i madhë me opinionit publik në dërkontarë, është bërë një mashtrimi i madhë me qarqet në dërkontare, për luftën të shqirtare, dhe për këtë arsionë të shafan që në bazanet të titullit të qëndroj titullit mashtrimi i madhë, sepse në balë nëse dhe mashtrimi i madhë, në dërëti për darë a realiteti i tijë. Për këtë arsionë me shumë dhe që janë konsultore në atë nani, në nërgë është bujit, të cilë të kamë në një zërë në shumë, i shakë në një nëmër në sakërë një shkurë, një nëmër shakë që të kamë një nëmër në punën e praktikëshme që kamë banë në kompetitë shqike që mashtimi është në tavërri, në tjitha të libra dhe materiale për analizitë të kumë dërmesh, nësa realiteti i genocidit është mbrata. Ka qene që alimshme që fotografia e deportime për mes premi të rinjë, për mes premi të jetë pak si e në vëllatë, sepse nuk përnë asë një figurë stilistike, asë një fotografi, asociacion më të mirë për gjerozimin e luftës dytë, se sa premi dhe njëse që janë dërbunu, si që atë luftës dytë bërnore, ku do të bunë hebrejë. Për këtë arsujnë në fatë të qështë e nëmë që edhe titulli i librit, mashtrimi i madh është edhe në rritë e rritë Arçelës, asaj në doktore që fundamentalisht e përpojë për kërkurë asë një ndim dhe solidaritet që e nërtojta e plohë e asaj që ka tohë në Kosovë dhe të përpojë sa ma shpejtë në qarqet të ndërpërmanë. Po, sa herë që i referohen krimë e rëseve në Kosovë, sa të në opinion të ditët për masakra, kërësishtë për masakra. Kërse ljumë pjesën e pashë libre të keni genocidit në Kosovë. A mund të në trekosh cilin është dalimin mes genocidit dhe masakra? Duk i studiu në holësi në qërëve, viderit e konstatimi se në mëtë vërtet do t'i për precis në fjallën që e përmohim. Se shpesh duke dashë
të përdorim dhe një fjarë që në shqip të parë mund të nga duket se si një kategori e rëndë për kundërshtare në të tradicion. Këta një shembull se në hierarkinë e krimeve më të rënda që të tretet penale të kërkuara, kategoria më e lehtë është kriminal lufte. Peqë në ofsidit krimeve kundër njerëzimit dhe më e lehtë është krimi shpesh dhe gjemë, në më thamë, akuza është kriminal lufte në Loshevici. Kjo është një shkajsim. Duke me du se i një bënë një akuzë të madhe dhe i pëjtëm si kriminal lufte, ne i shkajsoj pikërish ata që kanë bërë krimi më të shëmtua kundër njerëzimi, krimi më të shëmtua kundër shqiptarëve të Kosovës. Gjenocidi, si kategori e të drejtës penale dhe dërkombëtare, nuk e përfshin masakrën. Masakra e vend këmbështrimin edhe vëmendjen në mënyrën se si është kryer krimi. Fjala masakra ka origjinë gjermane, që do të thotë kasatmane, derë. Pra përqendrohet në mënyrën se si u kryer krimi. Pastaj më vonë gjatë se emocionet lindin dhe zhvillohen, masakra bëhet sinonim një vrasje masive. Vrasja masive dhe gjenocidi nuk kanë lidhje njëra me tjetrën. Konventa ndërkombëtare për dëmimin, vështrimin dhe vandalimin e krimit të gjenocidit. Në të gjitha gjumët e botës që është përky, kjo konvent, fjara, si e tiju, figuron vetëm kjo në Shqipe, ati përky si të këtë duke të tërë dhe ka hirë. Krimi që ka pas për qëllit të shkatoj, si të tiju në botë të të shkush. Se jo, diku shkot, shpesh e dravo të të sërë shqiptarë. Ti e shkajson me këtë akuzë. Të vrasë që tuken vetëm sërë shqiptarë, ti nuk kesh një urejtje patologike dhe nuk do të marrë të qëllit një sëpital të intervërën për një. Edhe një rast i vetëm se vrahe dhe që lim ka për shkatru, shqiptarë si të tiju, në me këtu është e fjara si të tiju, shqiptarë si të tiju, atër kjo janë, kjus janë genocidarë. Dhunimet hynë si akt gjenocidar nga momenti ku akti i dhunës seksuale synon të shkatrojë tërzisht ose pjesërisht nënë shqiptarë si të tijën atë që e ripërtrim dhunës si të tijën. Në qofë se dikush dhunon vetëm se për qështje probleme e psikike, maljako depresiva apo për natyra e tjera, e nuk jetë krim lufte, që shumë e, por nuk një, si janë genocidarë. Në Kosovë, janë në mund, si pas statistikave dhe damet e që janë publikuar, 20.400 nga rafë në qëllim që të shkatrohen në nashqiptare si e tjetë, të shkatrohen pikërisht ajo shkyu e riprodhimi shëtërohen të shqiptare si të tjetë, si grupë. Pra masakra, apo dhuna, apo dhe dëbini, është interesant që ne nuk imi ashtë kujdeshëm, si të mos gazetarët nuk e ishtë kujdeshëm, dhe kur marim dëshminarë për krime që janë bërë në Kosovë, nëzjerin edhe deklaratët e paqëndrushme që mund të bëjnë në shkajsimin e Serbisë. Dhe qështja e paramilitarëve, nga kanë dërbu, kemi hikë, kemi hjekë, kemi shkunë kamë, kemi shkunë në dërmarë. Nuk është e rëmësishme mënyra se si u dëvu të kush nga shpitele të ta. Ne do të dëshmëm se këtë dëvim ishte në funksion të shkatrimi qitarës e të dhivim. E pikëm ishë në këtë liber janë marrë të gjitha kategorit. Shkencore janë gumë në një lukë, në konsultim të vazhdushëm me Ramadanin cilësin e politologu, në shorëve të tjerë, jemi mundu që në të vërtet për të kundërvihemi që dhe të në lidhe për e ketë intelektualit më një anë nuk mundet asë një presje një ahetë poshë. A da është të bërë në tërte një punë në një distansë profesionale të nërëshje, sa që mos mundet asë një shqipote, asë gjënë, asë të këtë shqenësonë. Sepse degradimi është shumë të mundshëm, në qofë se nuk i të thonë kriterionve shqenësore, të të vijet stigmatit propagandës, dhe në vend pasaj që të kesh rezultatin që e shumë ti si autor dhe nësë shqiptar, të kemi efekte të kundër të natë të shërushme.
Popa, Domnului. Atunci așa, după ce niciam ce și părmende la Babiule, mi-a așcultorul pentru guși în atine de libre, pentru interesantă, țelea așcultăția e libre și pasiuși. Se pare mult pentru și noi acel tip și de așa de ta în bani de ta zonă de ați de plin, chiar pe Commission, pentru că ținem că ne avem până de martie de te prezentăm de lingă cu mașinii mari, și țindri se liber a fosti ce e totoșa și că nu vă rătuți să văd ce ne-a făcut la efectul prezentării ăsta. Și ne pare nu vrea îndrășa noi cu chimicii acteri, vădă linime pe fiscalist, vă chemă pritur ce institute de științele ce autoritate competente de loc ce putem trebui de ta pasceroi, de ta pasceroi, ne chemi reflectiv pozitiv, vă te pasceroi în obiective și atât să știa părturile în cursor, în fapt, căci, vă văd, nu ca două energii, să știa instituțiile științele Ce pentru doar ce cu studiul de Griceon, din dată heroism și ne-a dat cea de Tintar Cusurs, care sunt nepasive, la nu știu și ca aș face un pentru primers cărgăs, ce în mântuța asta are în sine cărgăs, vor ca în vor cea să știu ce ore pe tine să luftăs, vă decor în intenție, trebuie, părinte, știu că până nu crescește, ne analiză, pe vânt, de tu, avem documentele fundamentale de tu febe, pentru a vitre pe cronă, por și cea cu șrimeve, doar în ei țicli șrimeve, ca disa șrimta, filozof, iar avem în vize, o să disa publicistă de Kosovo, o să se rămâna cu scriptorie, iar am mers la liste în Șipri, sunt mai fi în chiar pe alții, se ieșit unii din pentru momentul ăla, o să se acredit la cele chemele de tot, Kosovo e mi-a ajuns pe un etat mafie, și de tot Kosovo ne luptă trec prin niște mafioase. Fapt. Tot të gjitha të toshe kvalifikime që i ka pasu lupa ka zonë berg në qatë të ndryshme mediatike, analitike, nuk po thëmë shkacore të disa nëndëve të përëndime. Gjënë që pastaj përvestyre, kanë qenë matë të përbëshur për ka nga njësë tonë që të citojë. Në Serbia, atë që ka nuk ka rritë a me gjatukës, për në medjumet e huja, ka rritë që ka bëjmë Kosovë për nështë medjumet e huja, pas të këmë në tisa analitëve të rritët në tërë djelarë, ose dhe verëgja e angjesë. Qëto që pas tyre trajtimeve që i pojmë, që ka të një i tyre, në hatimet e këti libri, që përshqipët dhe rezultatë në kësaj krume, është përse që kur ka përshqipët dhe në libri, dhe përshqipëme që nuk do të shqipë në burime të marra nga burimet shqiptare, për arsimi se jo pëse nuk ka qenë besushme, por përseshtë një dhe përrojt burimeve shkërcëve, në marrë diplomatike, politike, do të shkërcëve të përshqipëme, e termenin e gjithë, këtë rrë të cikët e qëllarështë, por e dhe të përgjënëve sërbërë, sepse edhe në Sërbi ka pasur një të tim të zile të jenë këndërbyjnë në një njërë, regjimit në mëshpishë dhe nuk kanë qenë të vi me politike në të nërë që ka ndjeku Sërbia në Kosovë. Dhe tashë, këtë i mërë të rëqërë, ku ku shumë, jo në për shqitarë, por edhe për opinionet të kosovë, Base është dashtë me këtë qështë të mërë akademia shkete dhe në institutë historisë, por nuk janë po, dhe tamë e kështë një dhëratë në mërë një shmejë që partijë i ka për lecusit shkencës studentëve shqiptarë, por vitë që ta i ka për edhe opinionet të kontarë, sepse i tani i për të gjurë për të të në gjurë gjerove, në gjurë në rëndje të në franceze, në popisër që të erë në kërëvitit pak në gjurë rëndje të franceze të tjetë të tjetë i pasysh, sepse një të konstitucionë të nësështë nërdojë dhe ngritët një bazër e të dërnove që janë sërkuar nga librat e bërë që ka shkërto UBA e Sërbisë, dhe përpyrë dhe disa gjuhë, të cilat janë marë si copy-page dhe janë shkërdo pas të në gjuhë të huja nga
intelectual prostat, nu poți să zâmbi, dar acu multe șirne, cuști toți doctori, multe pacienți, se zi nu reușeau pe fiind mult dacă arătul am ce te-aș contoa, te vă tăi interesoi, curse tam o hoie, atunci ca vă tăi să le clivă și ca băbăr, că curse tu ar trebui să ești în care vă soți. Vă vă, se si dea de prie, noștri trebuie să se si, la când trai tu vor, nicu si marxist leninist, pasta e si balest, pasta e si fundamentalist, îți funde si terorist, v-am văzut și pe reformele care își urmă calificile. Pentru că vă mulțumim că sunt cei doctrini la spate, l-am văzut cu mine chiar de mea vede, ce în purpură, cu mine de până în cauți cei care de număr de mii, e ca nu vom de mai zăbăie de mea via, dar pasai cu care atât că se zăbore, cu le care ne știu și care de nu ar sfie, dar că nu vom de la văzău. V-am dat cu ele, nu sunt marxistele în este a vermi, ca că nu vom de la văzău. Vom vedem să-i candidăm de zăbă, në këtë gjendje kemi qenë, për fatë keq, intelektual tonë, institutet tonë shkencore, nuk merën me punën për me cilën të humor. Dhe ne është dashtë për shkak të kontestis, nuk kemi shkru, nuk kemi lëmë dhe kujtime tonë, këtu ka shumë të frimtarë që kanë meritë të jasë e kështë, shqirimin e vetën, mirë po e ka kry punën e vetën, e ka kry obligimin e vetën, jënë ta, presin, mos kushtu një historiane, sepse që të po shpërmendojmë që nuk do të mund t'i ikun subjektivizmit, dhe do të thërme e vetën, i ka bo vetë, i ka shtu, i ka lëbu vetën, mirë po këtër me këtë libër nuk mund në qenë, kërkur të anë e vërdu pranot e përvesën si autor. Pra daj, pas që janë marë referenca, kërështë burimet, edhe se për dhe burimet shkencore dhe më të enciklopedive të ndryshme, njërë që njërë sa më të argumentuar të ndinët në pa, krimet dhe gjenocidit që Serbia e ka ushëm në Kosovë. Pjerë Pjamu, se po e citoj fakte e në ti. Të më thonë, një gëmf e të rejtë, në fojza e për aksë të drejtë, për një shtetë mafios. O ka dhe diba tjerë publicisë dhe franqesë. Cila është nësia e këtëre publicisë dhe atje në Francë ose në Zvicër e në Gjermani, cila është nësia e këtëre si publicisë në krivimin e opinionit, edhe për qëfaqëllime kam atë në faktë, pëse e për një? A në dhe përgjithim të të ndëshën i skerën të vogër, që të kuptonim në nivellin e punës që është banë, që është banë për para në aspektin e historianëve. Qështja e krimit të genocidit që u banë në Reçak, ku vranë civilitë, u ekzekutuan, se që qëllimi i aparatit represit sërbishtë të shkakon shqiptarët si të tiju, është i temë që ka zgjuë interesit të jeshtë akonshën në qaqet ndërkombëtare, për arsye se pikërisht ky krim mobilizoi tërë diplomacinë botërore. Në qoftë se marrim burime shqiptare, patjetësisht asnjë listë nuk përkon me listën e votuar në një ligë tjetër, mos thonë se i njëjti autor përdor dy lista të ndryshme për të njëjtën gjë. Dikujt nuk përputhet emri, dikujt nuk përputhet ndjenja, dikut nuk përputhet emni i mamës, dikut nuk përputhet datinja. Kjo në shikim të parë të duke një gjëra e tarësishme. Për në qovë se hysh dhe i analizisht e të një të në shkruj, ku në nesh, ku pikër i shkjëpërët objekt manipulimi dhe spekulimi, ku thurë qenë lisa të nuk përgjën një në me tjetën dhe janë të përqit të aqenushme, janë një rastësitet të intervëshetën, mu më është dash të kërkoj dhimën e Agush Bujës, i cili për qëtë revistë të përpilluar ka marrë me pitë të dërë dhe ka shumë ashtë se një mui e gjusë për të përpilluar një listë që të mund të kemi me përtet një herë për gjithmonë të ndryshuar kush ishin cili të vratë dhe cilët ishin u shtatë kush ishin dhe Kosovës të vratë në atë edhej në zhvilluar në Reçak. Puna që të bëhet
e përmendur këtë rast, vetëm e vetëm të sensibilizoj se vetëm vetëm do të punohet me përkushim dhe precizitet të madh. Unë kam pas fatin se një numër i shokëve që kanë ndihmu, dikur mund t'i duket të parancishme, por vetëm ata që e kanë provu në teren, e di se sa vështirë është të sigurohen të dhana e besueshme të cilën në një garë idesh, në një konkurencë në ndimesh, do të kemë peshën e të vërtetës. Unë shrizë e rastën edhe në libë, unë kam, i kam falenderu se të ditë që ta njërës janë bashkë pjesë marës të këti kontributit për lashën, që ti parahaqohemi, asaj strategjie e cila synonte të nëndohës. Andan, kras kësaj vetëre, kjo shpundi, në më thamë që lufta me Kosovës e shesi një luft me qëllim që të krijohet një shtet terrorist në shërbim të imperializmit amerikan, i cili do të ketë bazën për ta dominuar Evropën, është libri tjetër me ekstremin tjetër që është në kopertinë, Xavier Rauferi, Mafia Shqiptare një rrezike për Evropën, që është përpunë në vitin 2000. Për vitin 2000, dhe në vitin 2013, jetë një morin librash që citojnë dhe ciprokisht një tjetërin, po që i fshëllin burime, se burimi original në shakë që e përmendje dhe Ramadiu, në libra e tituluar si libra në barë, që kishin funksion të nëzim shqitarën. Libra e papiluar nga shëtimi se kërësër, të shpërtar zyrtarisht nga Ministria e Punëve të Jashtme të Jugoslavisë për para, dhe pas që shpërdojnë së definitive të asekrak të Jugoslavije që kishë vetë, në edhe të Ministrisë Punëve të Jashtme të Sërbisë. Zyrtarisht e shpërtarën për qarqe intelektuale në media në pesh, në për bibliotekat të universitare, në për bibliotekat institucionet në kontare, dhe vetëm jetë një libra me që e shpërdu në masë të vitit 2000, kore të Doshevicit, që ka 1023 kafje, falë në Maragabiju të unëzohë nga kombet të bashkuara, në Silisë në Gëdë, a bashkë të kërë dhe arte në kontekste kërëve të shohë, që ka da në njëra të tjetës, ajo punë gjurë në lezën të rejnë në për shumë biblioteka, a shumë një punë është për lame falës për të kryu, për të kryu pikërisht imajën e shqiptarit si kriminit. A ka tragedi më të madhe për një kombë i cili ka pas simpati si asnjë popull tjetër në Evropë, ku përmbaron një politike të gjenocidit popullit e Evropës, që ajo Francë ka hapi jo vetëm dyert e kampeve, por edhe dyert e shtëpive private për të strehu njerëzit që ishin viktima të gjenocidit, të përmbyset imazhi dhe pikërisht ata intelektual që dikurit një pas në ëmën tonë të mos kemë argumente dhëmë se me tërdet kemi pas të drejt që kemi me mbështetje të popullë. Sot për mu indikator me rëndësishëm se sa ndeshe e futbolit që lujmë një Shqipëria dhe Sërbinë, ku jemi rrejt, jemi poshtu, një kushtot të më një kërinarë, ku farë kërinarie, ku shtetë me batër, se si iki, asë policia si por asë kërkushi ku në zera kërinë, është penari, shojnë gjitha dhungë, një poshtërësim dërmëntare, kërë një ndeshën dërmëntare, ndalohat nga mërë shqiptarë. Në gjitha problematizojnë, pëse e në një ndeshën dërmëntare, të sportin ndalohat të bodhë shqiptarë, tërë barë në rande, dhe në fund, edhe të rejku, edhe të fyrë nga publiku, edhe të përçnuar, edhe të fund të dërmëntare. Kjo është një indikator se kejtjo propagandë kazani pesh jeshtë zakonisht të madhe në qarqet vendimën marësi. Vasi, edhe në skandalos që dole i parë të vitësh, ishte kënga e Eurovisionit. Në Zvicër pikërisht, u botonu të dhanë, publikun në Zvicër, se nuk e rëdhëm shqiptarë, e nominon me 12 pikë Elhajdën, juria e eliminon në tërsi dhe me Zvicër 0 pikë. I shta sa vendesh, në në dhe nuk kemi nga të mbështetë, ku shka nuk për tjele zvitën në gjuhën franceze, shta përçmimi i bante komentatori i Eurovisionit. Pra këtë një moment aqë delikat,
sa nga simpatia kemi ka përcyer në antipatinë. Kjo çështje është e domosdoshme që të luftohet nëse dëshirojmë të bëjmë një progres të përgjithshëm. Nuk ka zhvillim të Kosovës, nuk ka realizim të drejtave të shqiptarëve, Maqedonias, Jugit, pa e thyrë këtë imazh negativ, ku shqiptarët është ai kriminal, ai mafios, i cili bën çdo gjë vetëm për të arritur të vjetë materiale. Por mendimi tim, lufta teorike në rrafshin intelektual është kushti domosdoshëm të arrijë një progres të përgjithshëm. Në qoftë se e kam cituar edhe në libër, në qoftë se sot Kosova, pali kësaj propagande negative që është bërë, figuron në vetëm gjuhën frejnë, kur hishë në Google, motorin kërkurës në Google, në 10.600.000 titull Kosova si parajës e mafjes, cilë njëri do të bëjnë investime në Kosovë, cilë njëri do të qojë kapitalin dhe djesë në vetë në atë vetë për të shti në bendin ku stigmatizohet si parajës e krimit organizuar dhe mafjes. E kemi për poqë, si dhe mos ata që posedojnë arsit profesionale intelektuale t'i kundërmije, sepse e vërteta është në anën tonë, po kjo e vërtet për të vetë vetimi. Ne duhet t'a bëjmë të klase, bine të përta se aqë shkorë, sa të po atë shkjerë, deshët të gjithë atyre që e bëjmë deshën e shurë. Një falim dhe. Këtë në prapë në temë, po të të intereson të pak e fazë shkondarje si ibrit, Shëqata Kulturore Shqiptare në Mdhej është marë plesisht me këtë qështje. Agusha, mund të më të rrështë si ka e të rrëderi tash shkondarje e ibrit, sa ka interesim të njerëzit për të lezuar të ibrë? Pari që zera, të përshëndes gjithë bashkëpërbimtarët e të interesuarit se që ka në arë prezentim të ibrit. Sa atë të dojmë të jenë të interesu, një për ka njësë shpëndarë prej mund që po të arë zvitër, dhe ma një shpëndarë atë një mi e sa dhe të arë zvitër, dhe kësha të kire që prapë të ti një honi shëqatës në shpëndarë e një tipet përveç një më dhe ishtë që e bleni me marë dhe për klubet, për në shëqatët, për restorantët, për biznesët që e në rrethet po u dhe prani. Ma në ligëri, po shkëndarët, po shkëndarët, të në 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 një, ka shkojnë të një gjenë, ligës ka shkëndarët në Kosovë, në Macedonin, po shkë prezentu në Universitetin Peshtines, ka qenë në raporë prezent, po shkë prezentu në Universitetin Peshtines, ka në Kjan, edhe është prezentu në Universitetin e Shtunit të Mbetovë. Prejtët me një qërëshorë të prezentuat në Universitetin e Prizrajnit, dhe në përqenë në tjera presim e dhe komuna e shumës të bëna të atë një prezentim sepse një ka qëtua të një në një kushtuat kemi genocidin në qarë. Desa të nëmën të këtë në rëgjën të si në mos në mërë qarë në pak një kontribut të më desë në nëmë, po merita për gjithë këtë punë të mërë që po është osteratorë, iniciativa ti në ka ditë me në me nga shkërëcu që shumë pashë njëri që me tani dhe prejmove në ndërim, pikës pari në ndërim të dëshmorë, të herojve që kanë kontribu përshënimi e Kosovës. Ndërim një akë t'yne, kontributit t'yne, po dhe veteranëve, që nuk e kanë pika, që nuk e kanë pikës punën gjatë se kohë pasë mësë kërëtë. Ne i kemi një mu, ke fjallë institucionë, është të keqarë, Akademia Shkenca apo dhe tjerë, që shërmonë në mirë në mirë në këpunë, është ma tepe së të keqarë, po edhe para autorë tjerë, ka po një punë tjerë së tërshme të fyrë, i kemi të imunë dhe komunës shkimës, jënë postu vista e vista të masakurë dhe të qarë, është të të vista e kina për një të kletë, ka për një të vjetëmë, gjitha e në pasatë. Autorin në rëmë në tërkamë, me livrën e ti me fotografinë në qatë. E ka shpërndohë me në gjithë në vendit e botës, po ka shumë gabime të vishme të mësëkurët e qatë. Ne, me punën që kemi bërë, i kemi ndihmën edhe komunës shkimës, po armonja kërpit, ata që kanë bashkëpunum, në një konë kërëshën të bashkëpunum, për gjithë të vrarë masatën e qatë. Në krimin e genocidit dhe qatë, edhe sot është lista ma komplete, jo ma komplete, s'ka
ashtë një gabim. Emri, mbi emri, Berlinja dhe data dhe i këtë vjetë. Dhe mund edhe komunës, komunës e shtimës, falë bashkëpunimin që kemi bërë, edhe presionin pozitiv, që shkojnë familje të nëshme të interesohën si, apo sa me papa, që kanë 2-3 tipe, në mësa të gjonë të nërë, po janë 2-3 tipe që kanë marë shkas edhe të këto gabime tona që janë ma te për se jo, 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 jo normale, me i shkru, me i shkru, me i prezentu të ata që që është po krimin dhe tyne në në atë rrëqën. Ata së me kanë listën, listën komplete. Edhe një herë kisha vëthi edhe, urdroni, shëqata, e pa marrë një barë të rëmë, bashkëpunojnë, të shpërndajnë libërën, të fusin në gjithë familje qëtare, edhe të mentere. Me shpërndarën dhe shqitën e libërën, në jemi të kontribuën në realizimin e përkëthimit. Përkëthimi është të vazhduar mirë frangjesh të frangjesh. Shpejti do të realizohet të rëzotet të dalin edhe potimet e fara në frangjesh të frangjesh. Me gjermonisht kemi ngejtë. Pa, në ka bini njën, po shpejti edhe nëse do të dalin edhe në gjithjen me tonë. Qa ka ndohet? Me rëndësi është. Që sa ma shumë qitet libit, qash ma shumë arrim pastaj me e përkëdhyn sa ma shumë kutbotës. Osh me rëndësi opinioni që është ta manipulohet. Shumë është ta manipulohet me këto botime, me 27.000 pashin internet, edhe ato që internet në gjatëtori, është ta manipulohet. Nese e botojme e shkërndojnë kushka dhe pru, edhe regjini me dhe shemiket, edhe pasasht e ti, që e shkërndojnë në manpat hola, të rjetët diplomatike, politike, njëtë në gjotë duhet ka bërë njëtë, ma të vazhdojnë të politike që njëtë i shqarojnë të të mështë njëtë të opinion që e përmën e rafori. Më opinion shumë negativ për njëve, në mëngjes faktër, edhe përshkat të materialet që shpëndonë, që shpëndonë pasat e politike të ndëshëvicit, me manipulu opinionit. Punë dhe duhet me bon fakt institucionet, që këtu nuk në përpohin, institucionet e shpëndarja të rjenë, ato jënë ka e dhejnë libri ka parë, po në faktë jënë ka bojnë faktë së të dhe në bojnë. E ka dhe një pjesë kupizume, Ministri Atecis, një pjesë një eksemplarë avdere, Kovendit Kosovës, edhe, për të mund, o shumë faktë krasim me ato që shpëtë bojnë institucionet. Ka dhe ka shpove të mundit edhe një kontingentë edhe Ministri Atecis. O shumë faktë që ka duhet bojnë. Nuk ka libër, unë që 30 sa vjetë mire me shpërtarit e librit. Këto e kanë tonë një libër të mund ka si pjesë e vogëve e librit, ose dhe si shëtërat që shpërtarit. Po, ndërësimet e ti ke i keni parë vetë, prezentimin e autorit e keni parë vetë në disa media, elektronike e qëtura. Libër është kapitër shumë mirë, po ato që të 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 më shumë që për libër në ta, nuk jënë të përbërë, shumë janë shumë faktë, shumë faktë, e i knoqën me ato që do të bërë institucionet. Ato duhet me marrë me përkëllë shumë ma shumë të botës edhe me shkondarë në përpërbacikë diplomatike, konsulatë ambasarë. Në fakt, ako shka bërë. Me atë që jemi të mund të atë që o bërë dhe e qatë shka bërë pa. Si do shte e qatë. Interesante Ramazani. Qëtë, të më thëmë, lufta në Kosovë ka qenë, si pas përshkrim të libe, ka qenë një genocid dhe të të shku ka ndohë. A më të zuhet se politika serbe ka veç dojë nga genocidin dhe i shqiptarëve? Kështë du me ka thëmë si referenës për Shqipë, ku atje në heshtje njërësit janë të shumë rëndin për shumë. Politika që nësitorve i Serbije ka ndihë ndaj shqiptarve e tim që ajo që zonë të nga shqiptarja të mëronë në qësën e tyte e shqipu dhe në vete, kumë në kërëtë, ata nuk janë bakë. Dhe nuk bakë. Ata që të mëronë janë përgjekon që të ikon dhe besoj që ato që të gjëndinë të tashojë, sepse është një të mëronë një një që sëllarën i qënë i kërkojnë, në që të adërëzojë materialin kanë atë të ponte, gjithon të avës i përkon që t'ja dërëzoj, ma t'ja avë në ministrija
bogatjaște Srbije, to već kako arhiva tu Šaroke, arhiva te Šrta, mi je pojedno da se ovo agrozor, da je Srbije, da je to si šte djelaskrese, da će da muda argumentov djelacije, če Srbije kao študo da je tijelo. Благодаря и благодаря, да имаш някой по-какво се време, че това е. Но това става, дай като ще е лато. Ти кажеш, Люфтен, Сърбия, какво че да му спрадил си щет, че е още от геноцид, дай да ти е. И от едни е, че към си му бъдем, че жедото да му тара тезис, би пати, че е първ грация, първо ще е геноцид, да е по-какво е лато дома Сърбис, да жедото да му тара тезис е хорошо по-още. Да не така квалифицирали си вето геноциден да е правил. Он не съществува тъй, а все да е една сърбен особа. И той ме ли, че Сърбия, аз не е. Но кака правил, че информационните са и полицията разрушава, ке към от тези духа на процес. Поте са да са отмути. А да не ни разход, ни се конвертяшме. Е проблем, че я не се не е до да платицам Сърбия към геноцид, у алаката мания. Сепсе един, че нараста, Кога вот паста тиме че на моги бе со зима мути, ва паста кога тиме че рбаш, ја шо би си кул че дива чао че се шо се разрема тут етаж, до шта ти кем кеми интерес ме пропиќу о себе, повром да се че ке етаж себе да ше га пропиќу, да ни го да джу о себе, пън не боја да че га. Се все, а тът да пропиќа, па стари се си броја, се все кеја още ни аргументин, и я се рушим, че бъде, Геноциди си не е още що му се откажа. Обавам, че Сърбия не може да още геноцид. Вие не казва, какво са опитвен на цитара на Сур, прато да е нещо. Не също ме пред контръжни страните, че от вас правилте, дядовство на Балканите, че от наместе юхаме вътроле, вам тие, че Сърбия като може спеша работа на цитара на Сур. Пък проведе да ни раз. Защото не шапи трябва, ще ги си не си умира, че не сте не. Но обитър шапи трябва, ни тиде яма, ни ми е пишене. В прокрет територия, Ян Бюзрекон, на тази аж не имам да пи, че хабър ни е бъдъл, ни е късетон, ни е бъдъл и гаими, че хабър прави е хайтън, но на само е това. Къж ни ако геноцидорове, айде ще хабър да се етинде, Речако ме е правощите, но все още не е някой не е челен. И все, геноцидът е много на челени. В тази е отгрешен до любимен на Атопия с Пулакума към ги решетал и на Бунтери, че манастири са да решетал, че като е черни на резистенция с култура с тъл контроле, по повечето е първо предвиждане на мен, и бихам е пеш към ги решетал съм. Но в Нигерия е пак ще дава ти още една тази политика с геноцидалните хълщо Сърбия, да не ви опърваме да е нещо това. Ние е тъм отдел, защото не е до хабра в Сърбия, да почели му бити тяло, че спасвали е спасвали ме. Не е още и акт геноцидалните хълщо пас коментарни. Ja sam sako neke li kofizuva, neće znat sa nasadnikoš kao da šijete što je da li bitje, a što imeš sa orlom, on što li bitje deriš, pa barak saj, to ta tisja pa vidim, se pse nekam dva dni, pa neka kraj tu vas neka me ne spal da ele a to na grečerem seksu klječ, kako pa ne. Da to je interesante, to je pa džavi, nema če da mi, taš. Ме расти монстра си да монстра. Аж ни е една скейт, че пърдове, ето има, че да ни има ищо тази. Кога тез витеш към басни артикул, се сияш крио шървини секрет и мече да ни га шървини секрет и сърбинс. Дискурсът е базвете шървини секрет, като не стискуват Мачедонис друг дален, га прелюва Ранковичите, пас Ранковичите, Дете Милошевичи, аж енита, логике функционини. Бъдем за шефи шарнини секрет за Сърбинис, и си вие ще говорим как това да вият бърт, па клинеч кава да е сърбен Сърбин, но да е клинен Косов, с булой, ням дракун за че на више не да се шипа, се нарасти на пеес, Jan Dra, Schmid,
sërë dhe malazes me dy qëllimin. Qëllimi parë ka qenë që të stigmatizohet në rrasa ndërkombëtare ushtria shqiptare e Kosovës si organizatë terroriste dhe në të njëjtën kohë të ngjallet urrejtja antishqiptare të sërbëve të Kosovës dhe më gjerë. Me të dy qëllimet kanë pasë rezultate. Se për 15 vjetë rresht, qëta gjash dhe qindra sërbë të tjerë dhe për pjesëtarë të përkatësive tjera etnike, figurojnë në listën që u vishë në shqisë qëndarë të Kosovës, si ku ti kishtë e vajë në funksionë të stasimit të Kosovës. Në vasti, panda, që dollë në sheshë pas 15 vjetësh, i herë poshtë të kita vastet tjera që e në vaderi të nuk e që në vishë në njërës. A i, nga pozicioni shefit, ishë shefit të shërbimin se këtë, së thotë, në qofë se unë i nëzjeri në sheshë, krimet që ti më bërë në Kosovë, në Bosni, thotë që shtetë i sërë do të gjyëgjëzohet. Për ta gjyëgjëzu një shtetë, do të nëzjeri që sheshë me vërtet krimet shumë të rënda. Një të gjatë, në mënyrë analogike, e që një rastin në Bosni, si kur se në rastin Panda, ku me qindra shqiptarë u rrëhet, për të arritur në fund 6 shqiptarë t'i detyrojnë të pranojnë se gjoja i kanë të njëtë. U anë gjesime dhe emrin se pas kanë pasë organizatën bombashi, emrin janë bëtë në sërbisht bombashi, e pas torturave 6 sërbë, 6 shqiptarë në zjerën në gjyqë. A në gjyqë e më hojnë atë në zjerën. Që e pysin gjyqtare në Kosovë. Të pyrë, po pse këni pranur në shkullu, i nëzjerim të nisha, kur edhe gjyqtari shë torturat mesjetare me dana në kanë prejnëshu, si dhe personalisht njërës që kanë qenë të torturuar në këtë rast, janë djekë në zjarë, në në cirare, në zjarë në djekë, edhe e pethullonë seansën gjyqësore. Një mërë më mërë, kjo akus për rastin parë në atëmqet, dhe për rastin e shumë policëve, dërëm në nga një vjetë bërë. Nga dhe dhe disa ditë të lirojnë. Nuk kanë mund t'i lirojnë tërsishtë të përëshme. Një të në gjamë kemi edhe në Macedonijë. Për rastin e rastis se 5 Macedonese, 6 qëtarë dërëmë në Republikë të vjetëshme. Nuk kanë dyshimet e linja, nuk më njësë mënyrën analogike se sishtë kanë nërgurë në vlastet tjera, të nuk ka kusë në dyshimin se shërbimi sekret i Macedonijës kanë nëzit në funksionet të ndryshme dhe pasë në ditash në funksion të nëzitjes e urejtjes dhe shqiptarve, si për të shqiptarve ka bakës, këtë këshiave, në cilat do në qëtë në nëmë. Dikush nëse ka në pytje dhe është, në mund të kërëgjohë të autorit. Oh!
Princesa Construction,
rehatia juaj, garanci për ne. Kompani lider e ndërtimit Princesha Construction ofron mundësi fantastike që të realizoni ëndrën tuaj të banimit. Banesa luksoze me ndërtim dhe stil modern në Prishtinë e në Fush Kosovë. Mundësi të shumta të financimit. Ju mund të paguani 30% pjesëmarrje ndërsa pjesën tjetër në formë kreditimi pa kamat. Për diasporën, kushte të veçanta. Fillimisht pjesëmarrja e më pas çdo muaj ratë mujore, kreditore deri në shlyerjen përfundimtare. Sot e ke më mirë dhe shumë e lirë. Rehatia juaj, garanci për ne. Princesha Construction. Për çdo gjë, kontaktoni në numrat e telefonit 049-111-101, 044-289-315, 049-996-666. Se tu ishte fjala a keni pyetje. Unë s'kam pyetje, heq, po do me bërë koment. Lule jasë të mirë, s'kële jasë të rishë. Unë e kam vezu librin e barbyrit, ma të mashtimi i madhë, edhe zakonisht e kam vezu pas dardhe dhe natër, që ta lezoj që si e ta ta dhivit, ta kuptej sa ma mirë, një nga libra që ka po përshime ma të madhe, nga libra të zhanë politikë, kriminalistikë. Se kriminalistik ka shumë atyre. Edhe jam knash, e kam uru vetë me vete për dojnë, se shtë nërshu i si folis të i vritët menja. Edhe dhe vërtet është një liber që me këto të zohët, një liber të shysh si një shkollë, si një kurs, që shqiptarë i pa shef, që ka shef në rritë, me një në tjetë, po që kurs ka një me po shef në tjetë, dhe që kurs ka një një kuptu shef në tjetë, e kuj tjetër për sesje, dini ku shashë? Shëvinizmi sërë, Macedon, Bulgar, Grek, Malazis. Ata nuk ishin me shëvinistegjër që presin, që vrasin. A jo që e tërgojnë libri, është ata janë edhe dinak. Të presin, të vrasin, edhe dy klanë fajkon për një edhe përshqin. Këto është poenta e libri, tjetëra është kam të përshqin libri shumë. Që e ka të qanë për i te. Ka plët autorë shqiptarë që akuzojnë Serbi për genocid, për krim, për masakra e shprëmurit. Po kur i flet një, ose i shkru, të fjallë duhet me dhe në argumente. Te e libri, ma njërë ma në të mashtimi ma. Ka argumente të fuqishme që Serbia ka kryer genocid si mas Konventës nërkomtare të vitit 1948. Ka argumente, dhe që kritisht, këto argumente, autori nuk i ka marrë prej kodjes ose prej shkrimeve të shqiptarëve. Po i ka marrë nga shkrimet, nga kundër argumentet që janë ankohen sërbët një tjetër. Për arsye të ndryshme. Për arsye të ndryshme. Edhe ka e për arsye të rrymave ndryshme politike. Për arsye të të lojnë e gjera, se nuk ka rata ditë për qarë në një. Dhe kjo i ka shqyrzuë ato kundër argumente që janë sërbe. Për me të zinë e hujë, këto argumente të sërbe, autorëve sërbe, që flasin se Serbia ka bërë këtë krim ose atë krim, janë shumë do më thërëse për me të zinë e hujë, për figurat politike në kontakte. Mendoj që i përdu të përkëdhe sa ma shet dhe t'i dërgohet asaj që ka të speciale që po do të kryohet së shkejti. Shumë pagresisht. Këtu është të argumenta. Një pjesë tjetër e argumenteve, ose kundër argumenteve që përdojnë reaktori, janë të natyres ndërkontate, të institucione ndërkontate. Është të qëtishme, dhe është shumë alarmuse, se në këtë kemi të bëjnë, në një shovenizëm që gjë vetër përët në së fikishë, bënë genocid, përët, përët, përëzë, ta përët veshë në do të hajë, ta në tjerë shë në do të hajë, po e matë të simetasë.
Por kemi të bëjmë me një shovenizëm, ose me prekatur shovenizma që gjithë një prodhëm rrëna, dhe një gënjesha. Prodhëm gjëra që trumi njeri normal, e të pashe, është dështirë një të su. Vërkët, në kemi po njësa përparime, kështë e kemi universitetit. Por me në kemi shumë rrëna, intriga të këtyre shovenizma vjen shumë përparimisht. Është gjëna njërë që ka grushkojë, nuk e tjede menje për t'i demaskuë, për t'ja veç njëshën këture intrigave, jo veç për t'a tërgojë për t'ike, për për mësurë këtë për bujërë, sa t'ina ka më dhe, sa t'ina ka më mashurë. Se t've në duhet, sa ta nuk e ka ndatë mashurë, asë se ka ndatë një një një. Gjërash, dhe me një për e kose kërejnë dhe kusi, me e mërë shpagmen të shqiptare, më së më varë në punë, më së kanë klika, me do kartije, me do aena, me do mjena, me do kushtar, dhe e tekse, veç me do vete një manerti, më shka gërë një qërë dhe mare. Por më varë, me atë që e është të më mbërët e to, nuk më mbërë ka Kosova, asë shqiptaria veç në pushën e tova. Ma shëndojë të dhe me pushin me doba. Pasaj të duhet fitore të ndërëshë me shkrine. Êshtë të qëtishtë me shka kishë në Francë. Janë qëtë. Se takin prejtë autorë, profesora, filozofa, në farë halimi, si të këmatë me në marrëm se halimi në dalë të shqipë. Pa e përrujë të me një rame të pusë të rrë. Farë të pusë të shqipë rrë, se të pusë, su ma me dronë një shumë. Êshtë gjënohë të jetë Përna këto që ne përre përpërën një borë, si të mos në Francë, në të në në dikur 10 autorë, që të qita me njështë të sërbisë, të plasume me ta ashtu gjyndurit libra të banë, libra të banë sërbisë, për libra të si, ku ata krimët e tyre që kanë do Kosovë, im shpjeve një bëjnë një krenjë, dhe në fundë tërse në kemi frate vetën, Dersa atë me shari ka duar njësit e vetë, dersa u qëndoja ka përzorën popullin për Shqipni, për një pasë tur të njëra me njëftuë, dersa në qërës është ka pasë në qërëja krema të rëmjën për të jetë civilet Shqiptarë. Në qërës krema të rëmjën. Ka të vende që halë është kanë të shtetë, halë është kanë krema të rëmjën, po për sepët u qëndoja ka pasë në qërës krema të rëmjën. Dersë në kafën panda, i vrahu u që kreja vjenë sërë dhe manazes, a ta veti ka mra, këto gjera duhet dhe maskurën. Libri duhet pa tjetër për trejnë gjutë kujë. Bota nuk e nësër që është Shqipe për me parë për tjetër do. Po në duhet libra të një, kësaj kategorie, të rëpëtojnë në gjutë kujë, e në duhet edhe në një prajnë. Në asa kemi nëmësi me vreta, me nëzeta, me në qitë. Franka. Unë e zgjata fatë, unë e flasë materës serios, e u këti një politikanë e zishka, po mund me rreshtë po të ujmanë në këto. Zdojtë me thërë një bërë, në ka stigmatizu. Në ka shëndu, në ka defërdu, në ka këtishë, surati, në ka qitë për një nëpë. A ta shërë një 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 E përmende e përmende shumë në gjësën i sërinë popullë, e përmende e talimi. Ashtë talimi, këtëm dhe batim njëzë për cilën bërë fjanë. Ashtë drejto i dhe mund diplomatiku, gazet që ka tirajin disa milionsh. Libri Serge Halimi, që është ribotu 7 herë, vetëm botimi i parë është shqipë 220.000 egzemplarë. E shokë që të poshë është Beqet Gashi, një njëri të cilën e kare nërë të mdime, që në ka rrasë e është vërstumë në me, ati ka shqyëzurë rrasën që të marim një numër të libra është nga biblioteka. A rrasëpe të tëra në biblioteka të mire zhëtare janë të mbushu me libra këndër meshë. Fatë këtësish nuk ka asë një një libra që do të kërë një qëndrim neutral, mështë dasë në një qëndrim që do të në mëshetë në ebë.
Falinderit gjithashtu shumë. Jam Fatmir Beka, vim nga Friburgu. Për mërë që sot vim në qikësinë një vullnetarë bibliotekës interkulturale në Friburg, e cila ka libra të punë në 220 gjuhë. Ne kemi kriju një sektor në gjuhën Shqipe, ka të punë për 300 titull. Në qëtë të libra në kam të kërë që në Prishtinë, kërë kështë promovimin, sot të mos të kërkoj një libra që li do të dedikoni bibliotekës interkulturale në Friburg, dhe për bardykrin për një pyjtje. Besoj se atë kriju distanta profesionale që të shkruan një ditë, dhe unë presë në paturin, libri të kojtë ratët për konferencën e Rambuje, ku vetë kemi qenë aktet bashkë me Ramazanin e Rusi, ka qenë gjithmonë aty. Libri më ka përshqyë shumë, se të është sa profesional aqët edhe shumë i tjerë për të vizuar edhe për masët e gjera. Unë kam të gjumë të nëshi, në kërë që jam edhe i student i historisë, kam gjerë të vetë shumë gjanë të kërës. Kurse për Ramazanin, në kohët të thëmë duke dhe për këtu punën e ti, kemi kërë shkollën bashkë, ka qenë pak para me, njëherë më ka pas marë një vjetë për pak, se në shpërgjendim ma mje dhe me matë se unë, por në fillim jam marë e natë, dikur të e pa, ta shtë do, ta duha, ta kemë alë si mikë, a gushit, ja kam vjetë për një. Në të deke të më dhejo, atyre ka qenë shkrej ime e dyrë, kur isha si refugjat në Sangalë, dhe i thash, të të më të vijë, pra vjerë, pa vjerë të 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 kam urru plu. Ku me gjithë? Thash, Ramazani tu, një vrej të të ministri, një për Ramazani konkretisht, që libri shpërndat edhe që sot, në momentin e parë kërë libri të botohet dhe gjumën frejme, unë në shëtojnë që ta prezentonim në Friburg, me qendrë një qendrët universitare, nuk jemi a shumë shqiptarë, por 7.30 kemi mjatë student, dhe tesën e këni që nga sot. Unë do të gjithë gjithë të forëtët të të organizoj që ajë prezentim që jetë sa më i mija, sa më i denjë, i urojë suksese në punët e ashme, kur të ministrisë një petët, unë fornitoj këtë të tekën t'i dhe shumë, shpesh herë dhe më shoqen me të fytëm të se unë kam vetëm 4 fëmijë, po në makim jam jetë po atë shumë bukë. Besoni se në gëndi herë të ka arë që të pakuj më shumë posë për libën, se sa vetë libën që kurta. Andaj këni kria e fundet një ashtë në sëskuve, në abunësonët e të akriot e një mund të një identif që ne e kipër të ofërë të fëmijë, të të rikurit, të atë të gjohë të më shumë. Falënderit. Në të shëtë e në të shërbaja në më mërëndja këto mësë të pësot, por në kur të pësot në të të mërëndë e të mërëve a ndezja për në qënë të të tjetë të përhoj, a të në është të përgjene e ministrisë që të dihoj për në e sigur e ministrisë për në të jashtë në përshë në ministrisë të esports. Unë mendoj se shkret e ndihin e gjithë juve që nga të takim, moderatori, autori, po edhe konsulti për gjithëshëm, edhe një herë për drejtue që aty në qipi bëhën pak si shkojë. Oshë e do më stoshë institucionet e Kosovës me marë barën më të marë dhe ka fi libe. Bimën tonë të ka kemë në format më të gjithet që kemi shpërta. Por ato barën kërësore duhet të marën financimin për klimeve si të mos shpërtares të shqiptarët e bëhën. Mendoj që shprej edhe mendimin e ju që t'i drejtohen me shtrim, moderatori, autori, edhe shprej mendimin edhe kërkesën e gjithti të bimi. Informat. Në proces për zbotimi i tret i libri. Në më kusit në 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 dole pite. O, në shimë, për që moment. Njësë për tjo, se në në dole. Pasme, për në në atë të përshëndes, e të në në vada në atë të në rëkoj ma shumë të se përbashumë diskusionit, Shqip të përkresi që obër, të pari një për mërë nëshë. Putin e ti një shpen zi preka të në veshë, për një primi që vëjtë tonë. Që është ka të zërë që që në ka të shkapur që vëjtë e zërë për në njëshë, më të mëne përsejnë një prej, që rria dhe dhe kur marë të të një obë, një të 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 një dipo për përfi. Kur një të eshë të tonë. Gjero të i studenë,
Që akëna dhe të më gjithë të qësë të më një? O marë në mund njërë të qëtarë të, në të kipër, për me e përku kipër, që të o kanë në shqetë. Dhe të dojë në qëtë më mërë, dhe të dojë të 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 më mërë, dhe Desha të më sëmë një shka. Filmisht ka qenë iniciativa ime që libri të shiten dhe me parët që lidhe të partnerit. Unë personalisht për këtë libër kam dhënë 10.000 euro të mija personale si investim. Kjo të urë? Që, kjo, dhe gjo të më fukët të urë. Se ka ta shtetë? Dhe që se shteti, si shtetë, e afishon në base që kërën basë këti libri, këj libër do të mbese në për shumë vende si propagandë shtetënore dhe nuk mund të dëpërtoje dhe të theje qarqet që duhet të dëpërtohen dhe të theje për mes argumentëve që shumë. Unë mendoj se duke i ble ministria dhe të guash përnda, nëse shteti i Kosovës dhe shkën ka bleje, botimi, unë lirisht asë një centim nuk kërkoj për veti, dhe të votoj me mija kopje dhe të shpërdajnë falas në përket Kosovën, së shumë e rëndësishme që shqiptarët të kemë për ato tema që i trajtoj një këndë vështrim dhe një interpretim të mundshëm. Mas me varë për të njëtën qështje, varë se në cilën parti politike je, njeri vjen kumit, tjetëri vjen patronit dhe në fund fundit dhamët ma të herë neve si shqiptarë. Qështja e kësaj, që është të shku për në shqitjes, është një qështje strategike, e cila do t'jate rezultatet e veta. Nga momenti ku shteti Kosovës do t'a marë e përsipër për për jashta, kemi rezikun që t'a krejtë si bumeran dhe të interpretohet si propagandë shtetënore. Një miku i yti nga Sina dhe Indi, që është ambasador në Australi, Sabriti Shpari, që e kemi shorë pashë të dyre shumë këtu, ka kontraktu me një shtëpi botuse, e cila dhe të botojë në Australi. Ajo dhe të botojë në gjurë në anglese, dhe besoj që në mujtë të torë, dhe të kemi të botuar në anglisht, do shka dhe në shtëpi në shkojë në anglisht. Këtë mirë është kamila mëjë mirë që ti të hyrë në qarqet intelektuale dhe qarqet universitare. Në universitet e shumë e nësishme, dhe për biblioteka ku kryohen politolog të ashëm, diplomat të ashëm, historian të ashëm, sociolog të ashëm, duhet të ofrohet e vërtet ajon, sepse e vërtet ajon është e vërtet e një firë është e gjveshur nga manipulimi. Ne nuk kemi asë gjërë nevojtë të zbukurojnë, sepse në vërtet të meri që ka përjetu populli Kosovës është aq i shënduar sa nuk ka nevoj të reqë dhe zbukurove. Ne kemi për obligim, por mos të atëtëprojmë se duke dashë një të pru gjëra, dhe që të bëjmë punë të mirë, bëjmë punën e keqe. Si shpejke, do aman një shemë të një mirë punë tonë, i zilin ka një mua mi dhe harja që të vële këmërimi. Duke e lezu pikërishte që është e domozdoshërisë, që gjëra të kohëmi me fjarën adekuatë në aspektin e të drejtës penale në kontarë, se bëjmë nga rinë. Kur duke e cisu diket kriminel lufte, ta mendon që ka ba, e ka akuzu shumë randë, dhe që ta akuzoj për gjenocid. Se gjenocidi ju ka duke si pak but, po të ta qujë kriminel lufte. Ta në Shqipëri ka të bakët socializmi, më një kooperativ, ta ishin qurë dhe e dheshin një një kërë e kërë mentalitetin borgjesë, jo lopër së do më i dorëzu, a qëtëri shpirtin borgjes, këtë kulturë borgjes, e njënë e të qëfarë borgjesi dhe ta, këtë dhe ka shpirt mikroborgjesi. Këtë duke të mikroborgjesi, në nëse borgjesi. Këtë më është nësë, duhet në të vërket të shohim si të qenë punët për parë, që të vimë një situatë, se me vërket jemi shumë keqë. Shumë keqë jemi njerëzë që nga kanë mbështet dikur, nuk kanë mundësi të në mbështesin sot se sot kemë bërë argumente. Une shpresoj që do të dalë shumë mirë, ku sa për njoftim ku të regoj,
se në gjurë në njëzë dhe në gjurë frengë e bërbitë në rrëmë. Mas pari është përfy nga dy profesor gjurës angleze në gjurë shqipë. Këtë përkëtim që e kam bërë, e kam bërë profesor amerikan i gjurës angleze në Universitet të Tovës, ka bërë redaktimin, korektimin dhe lektorimin. Dhe tani, finalja është të bërë nga një doktoreshë filozofisë në Shtetet e Bashkuara, që të bëjë redaktimin final dhe adaptimin stilistik që mos shihe se është e përkëtime, po sigur nuk ta kësha shkru në gjurë angleze. Sepse tema e zorqme, në qofë se përkëtehen dobët, nuk i dhe zajnë kush. Ne duhet ma shdashtë të preokupohen edhe me këtë aspekt që cilësia të dale në mënyrë më të mirë të mundshme, se dhe shqip me konë, njëzë këtë të me lezu, dhe në më gjurë, në qësa shkru keqë. Ashtë në rëndësi të shkruat mirë, të prezentohet mirë, dhe vetëm në atë mirë një ta mbrojnë mirë. Nuk do të mutemi, kemi e rëndësim ti e une, aqë elementet përbashkë ka për me shprej revoltën, ku në një numër të shorë me tonë, sa për një me vojnë me vërtit, që në shorëvejnë njëzë. Kemi. Është një bashkëpunëtor nga Zyrë Molina, që i ka shkruar një pyetje për drejtorin e fondit. A kanë projekte shqiptare kapacitete akademike posaçërisht të Kosovës, që mund të ndihmojnë vetëm as autorëve të ose francezë që janë Sergio Alini, Dominik Vidal, Xavier Dofia. Përmëndim e për në të që nuk ka. Ashtë një përtaci që e ka rrëmë pak të përshë intervjerin të lekojnë në Kosovës, nëse më ndojnë të një kategorinë e intervjerve të cilët kanë brinë një moshë, ata në një familje dhe kanë zërnë. Apsira që nuk të jenë promovimin të intervjerve të vi, kusë intervjerve të një presin është ta momentin e tyre, por në përgjësi, shpirti krijuës në Kosovë është i marrë. Se në Kosovë si në nësia të e nësutarë. Shqipëri ka pak më shumë krijimtari, por krijimtari në Kosovë është e marrë, veçanërisht aspektet shkencore. Trajtimet shkencore në Kosovë më shumë, ka poezi akoma, ka shumë në modë, e mirë po është qasje ka tem shkencore për një element ka pak. Kanë jemë në shpeshë edhe sa në qenë Kosovë, u shpesha gjëtorë të njësisë asimit që shkenca Kosovë për nësumë të frangitë dhe së nësje. U se këtu qasje të shkrimi i gjithë, për shkrimi në modë, në gjithë të gjitha është shkencore. E për një pashka të parë tjetër në ndisha bëmëri, përveç konsideratës që shprej për një bëmëri, e ka një pyllje dhe gjukatës speciale, të ka një një duaj. Një kalenderit, që është e gjukatës speciale a shprejtu në një për kapitën për të këndisit të, këtë që është që është shkru me këtë libër, është e një njën e tjetër dhe nuk është e rastishtin që pikër ishtë ata njerës, intelektuali të profilive të ndryshme, qofshin nga sferës juridike, penale dhe nke sociologike dhe historike, janë të angazhuar si gjatë luftës, si pas luftës, sot e kësa e vite, kundër pavarësimit të Kosovës, kundër intervenimit në NATO-së në Kosovë, dhe të njëtit njerës që kanë rritë zërë në atë periud, të njëtit njerës përgatitin edhe akuzat kundër neshë. Në mënyrë të argumentushme kam shtu, se si Karla del Ponte, Dick Marty, William Sony edhe të tjera, të gjitha argumente për pilu akuzat e tyre i kanë marrë nga shërbimi sekrestar. Njeri nuk kujtohet me i vizhve të mi, ma shkoj pëse në rekomertim të libit janë vendosura edhe CD-i. Nuk është qështja me të mbohet të bukurën me që ka librat qinjën edhe CD-i. Shërbimi sekrestar ka përpilu 27.000 faqe dokumentesh për nga një losë, që da të bëhën probleme stigmatizur, probleme dhënë një rëtë nërëve, se gjoja kemi kërymet e rënda,
Dhe i bazën e këtyre dokumenteve që janë dorëzuar Carla Del Pontes, del kep ajo fushat që bëhet pikërisht në kohën kur Kosova i shpall pavarësinë e re dhe kur gjykatë ndërkombëtare e drejtësisë duhet të përcaktoj se a ishte kjo shpallje e pavarësisë në kundërshtim të drejtës ndërkombëtare apo nuk ishte. Këtë një fushat që bëhet bëhet pikërisht në qëllim që të rënohej argumenti se Kosova ka të drejtë të shpallë pavarësinë dhe se gjoja pavarësia e saj është legjitime. Gjykata speciale është një gjykatë pa drejtë, këpërisht një gjykatë që është e drejtë, unë e kam cilësu si një krimë të litisht, sepse është një gjykatë në rëndë të parë që mbështetet në dhja argumente ideologike dhe pravdim politike, mohoj pavarësinë e Kosovës, në rëndë të parë, dhe e dyta është tyfish e keqe parashyres e një do marrë dhe do t'izoloj përkosin do t'bullos njerës që të gjithë e tim se jetë të papërshëm do marrë me vite të dërë vetëm e vetëm që t'vim në një dit dhe të themi se këta ishin të papërshëm. Gjykatat asup në botë nuk kryohen për të dërshmu pavesin e dikur. Gjykatat dhe institucionet e drejtësis kryohen për të gjithë majtore që shkejnë ligjit, para që ka për krimit të sjelet për adresis dhe të dërimin e merituar. Dhe Kosovë janë në rrë civilët që figurojnë në listën e përpiluar nga shërbimi sekretësat. Kush i ka në rrë dhe nga rrë shërbimi sekretësat? Në atë listë që ka figurua dhe gjashtë të rrarit e pandës, do të duhet të dëshmoje do njerën të shqiptare, të argumentoje do njerën nga uhecit e luftës të uqekës, se gjëra nuk ka në rrë, edhe pse që ligjet e ty së shkohë publike që ka rrashë një sekret. Sërbia e të ka rrasu askejt të rrasin e këtyre gjash civilve në kafemin panë. Dijet, a duhet të kusht të shpallet i papajshëm. E më shkrimi një fisht, për rrasuje se një mbajt të njëri papajshëm për të dëshmu papajsin e ty, dhe dy grup pijet në gjykat njëri që ka kryt krimet të cilat i ndishet uqekës. Për këtë arsye është krimi i dyfisht kjo gjykatë. Gjykata që bëhet për të dënuar krimet e supozuara të UÇK-s është një gjykatë e cila nuk ka kompetencë të merr asnjë dëshmitar nga Serbia, nuk ka kompetencë të merr përpara vetes të ketë shefin e shërbimit sekret të Serbisë Vladimir Markovici, i thotë tregoj ti ato krime që i ka kryer shërbimi sekret, shumë sa do të besim që të kullu në për ato krime, a i kanë kry, u që krej apo nuk i kanë kry. Për këtë arsyn nga disa aspekte, një aspekti ideologik që në qëndronë në bazamenti dhe kësaj, aspekti politik që është të jetë i rezikëshëm dhe qështë e juridike që dhe për këtë arqet të krim të dyfishë. Dhe një. Urime që për kibrit, dhe Rusë sa ma shumë, kurse për ju që jeni të pushtetë, Ramadan, të i të tonë, ju duhet me përtet të bëjnë një gjana që ju të avonë. Dhe të bëjnë një pyqë sa në kanshë e mundë, që ju keni qeveri, keni kuvendin, keni ata që keni marë, keni tash të avjeti këtë pokë. Pra, pardyri, ka tri të tira në vetë si atë dhe ta, një, ka pri të dyrën e vetë si intelektual. Ty, dhe që shka duhet banë, për viri të ashti, të krije dhe punën e shpërkëthimeve në përbohën që ti kundërbimi një propagandë të sëmarë, a që ta për juve se shte rohë. Ka që kishë. Profesori, njerë autorin për verbën, për gjithë pranishën për shëndetje dhe prezentuarja më atira mizi, bashkullëtarë dhe bashkullëtarë i ujë, dhe lidur me që desha të ndëgjoj me ndimin e autorit, lidur me njarjet e fundit për cilën autorit është për në nëzumë. Duke lexuar librin tuaj Mashtrimi i Madh, dikun citoni një thënie angleze
se podingu, podingu me kështon, duhet podingu të hapë. Ne si duket, si popull jemi duke e hangër shumë herë, për asti fundit e shkumënova, a e kuptum, ose a e kuptum institucionet tona, dhe mendimi ju për këtë se podingu e kështon, ose neve në bëhet, kjo që në bëhet, genocid, si është qëndrimi i juaj lidhur me reagimet e institucioneve dhe intelektualve për rastin e kumanovës. Ju faleminderit. Rasti i kumanovës si një tragjedi e lloj të veçantë, që kemi thënë shpesh a shumë, do të kemi dinjitos të trajtohet në një kulim të veçantë, dhe të kemi me përpet kohë shumë i analizën. Ajo që është një e përbashkë në të gjitha rastë ku shqiptarët jenë objekt i masakrës, i krimit, ku nuk dalon një afton të shihen skenët dhe të hiqet të vendi, se ku ka ndohë, ku këtë ishte ka ndohë në Kosovë, ka ndohë në Marsit e Polnë, ka ndohë në Marsit Karabakë, ku ta për një kumanëve. E të njëtat skenari shqipën, parashti se pasojët e të ndërshme në aparati represivë në ndërshme. Qështja e asaj që këndohë në Kumanov, lidhe të dhja se e një, e e drejta. Shqiptarët në Macedoni, nuk i të përsheve, në panzi, kanë 1 milion arsye, kanë thamë publikisht, 1 milion arsye t'i vëjtë edhe 100 lukë. Sepse janë popullë i shtypur në Evropë. Problemi që ndron këtu, se janë edhe disa miqë të cilët kemi biseru shumë për para se të bëllë e Kumanova dhe cilët ka nëmi kontribut, janë së bashkë në përpjek të pengoni një qëna. Në këtë kontekst ku shqiptarët janë me të vërtet të papar krahën në kontate, qështja që duhet shtrohet aja vjenë barë që e ranë. Se papar shtetjene do mosdoshme dhe përndarën dhe tëtë vështirë qahën, në këtanë se nuk qahën, rrugët, rrugët qahën, në fundit, edhe prakshë nuk qahën, në nësi është qahën, po që është e reagime në aspektë institucionale, ka qenë të jetë të dobot, nësë të fatë për partijë që janë shumimës në Macedoninë, që qenë e gardinë që s'kanë pasë që në rrimë në kështë të të shqita, po ka qenë kanë qenë qëndërime të gërgjishte. Ajo që mund të thëmë shkurtimisht në një dubit të kësaj natyre është pa marë parasysh, si ndodhë, që unë shkërëse se do të ndryshohet në atasi edhe si ndodhë, si u bëgjit të trafi, vrasja e këtyre djenëve në Kumanov, nga një namë, rezistenza që dhe shkumë, të janë zorën 45 së pakove të rendë të janë zorën, që se kanë pritë në që të njësë. Dhe dhumë në ushtrua banë që të reaktualizohet në përmasat dërë kontare se këtu diqka të mëshërëvejme. Për këtë, mund të themi se gjahuj atyre nuk ka shku kuqë. Ata e reaktualizohet qështjen e domozdoshmëris që problemet në Macedoni të rishikohen. Sa do të mobilizohen? Shqiptarët do të marët e tyre. E këndër bërsh Shqiptarët në Macedoni në rëm të parë ngrenzëri shumë ma shumë se sa të kërkojnë këtë të tyre. Sepse është paradoksi lojt veçan, të japish mandat disa herë të njëti person që të mashtruen, me të vërtet mos kërko që të heci shpëtara një rritën të përshkëtullë. Kanë dohë, është qështja që sa ma shpartë të ndryqohet në tërsi për arsit që të mos bindë viktima të reja të njerëzive që rrnisen në një qëllim dhe njetë për të qliru kombi. Ata që kanë mjetin e mirë, ata duhet të përkrytojnë gjithmonë në një respekt të një dosë.
turbi i mbulohën të gjithë ata që kanë kontribu që shqiptarët pe Kosovë të vrahen pranë. Turbi! Për para, kur ishte masakra e Brodecit, para se të bëhej masakra në Kuanë. Gjashtë u vranë në Brodec, në bombardu, po të një me intensitet të një fshati si Kuanë, edhe fshati Brodec. Gjashtë puna me t'i vranë, shkavosh gjuna, se jo me vjetra njerës që janë vranë. Trima që patë që rritu së të vranë, për balë shkavë. Krive që janë vranë, në Maqedoni, duhet me hapin syt se ka njerës në dojtë rangut politik, jotën rangut që veshë uniformën ka pushkën për qëtërin përta, të rangut politik që betohen për vdekje, deri në vdekje të qëtërin besnik, instrumenteve të aparateve represive. Ne që vim për atyre rangutve, e kemi para se gjitha është për borç, të ashtë shkundim kaplat njerëzive të themi se këndej ka rezik që të mire në qafë njerës të sinqerit. Shpresoj, sa më shpejt të ndryqohet kjo rast, se sa më shpejt të ndryqohet kjo rast, do të evitojmë mundësin e manipulimit me njerës të sinqerit. Ju falimderit, mund të takohemi për këtë temë, mund të flasim shumë sende, unë nuk një që tamë për çdo njëri që ka pushën për shkrivim kontakt, pana, parasysh, argumentet, motivet, për mu është një njëri që gëzohë respekt edhe i përjetë që qofë të timi në të një përjetë. A pa më si... A do në kjena në një... Jo, në spesial të ezhë të se të kujti i kam shumë, ishtë valje të shumë dhe zhëtë dhe që jemi prezent, në dhe të shëndarë se dhe zoni barnitin për në përpësoj për këmë në barnitin të qëtash, për të kipër dhe në përshënë në përpër të tjera në së një barnit. Kam një vrejtë për kësfarë nga më vrejtë që nuk i rrallë një në të jak një minut të eshte për të rrallë në kumanovë. Dhe e këmë në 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 Shkurin i njërë të shqiptarë në njërës. Në ndërë të formë të njërë avatare, në njërës e të zërë shqiptarë që më dhe qërë njërë Kosovës të përkëja, nuk kam pasë në shkëmësi, ose s'kam deshë, ose nuk kam qenë taftë për të ndimun gjithë shkëmëtarë, që kam bërë njëka, që të përgjëbërë financiarisht, që ta që të bërë është qërë njërë aforë, se ka shkëmë të përkëjë, shumë koalicion. A këtë të kanë me bodi shka në tarnë për për njëka që për qëjtë. Parën dhe. Se për këtë një bretë që të lirëve nga vëllë e pyten që e bërë e vëllë të të frio, se për këtë një bretë e bërë e shani me gjithi dhe skokë, e bërë e shani me barullë dhe strategjin, se si është një është qasur, që në një që ta të përkojë libren më thellë dhe që të jetë mëj asë të pushën, mëj pranushën sa dhe për opinionet jashtë Kosovën dhe jashtë ashtimës që farë. Kusë se në përket motimeve të tjera, institucionet e Kosovës ashtimë, unë si përbasus i tyra në kam qenë, zërtarë i Partijë Demokratike, kam qenë edhe në qeverinë të vëndë e kaluar, por sa dhjinë një kërë të Ministrisë Kulturës ashtimë farë, i cilë i ndihmonë në potime, jo të gjitha, por i ndihmonë kam i për të caktuar që aplikojnë me konkurs, për pastaj është një komision përshus që të përnë për caktime se cilë atë potime në të përpërën. Kurse libri partijin nuk ka kaluar në prafë të pika, që mu të kishë kaluar në basë të të shkiratu një pjesë, por nuk ka kaluar në prafë të pika për ashtu sërse e zërgohë të pjitin në përbëjmë qasje të si qasë të të gjithë për qenë dojnë të përkushme e qasëpira të shëtë. Shqiptarë e rëndërë njëre, këtë është darë që tjetër pro e një institucione, që për njështë këtërës në tjetër pro shëtë rolë e tjetër të shëtërë. Përstaj, në ashtë e njështërës për të shëtërë në autori dhe në ashtë të shëtërë. Që të shëtërë sa
Falem e interzitëra, do të arë bërdojnë e njëmë të mësakë. Një personi pa e lëmë të janë në skonqare, pasë të qërqe.
përshëndes pranishme, e falenderoj autorin e librit Barbyrën, një jëmë krenor që kena mesin e shqiptarëve si Barbyrën e Rutit, jëmë krenor që e takoj këti grupi, njëtën organizatë këna vepru, u kusë këmë mund me lasja, me push. Jo mi do prosinjet, a jetoj ljotin e klima u kone u të shumë. Ashtu si që kemi përmëtur nga ftesa, që do tjetë një bashkë bisedim me autorit, e la shumë është e nëzote, përse që nda mi e lëjët një në të me mua, autorit të shërojnë shëndet, edhe të nashkruje edhe libra tjetë, ata që nuk kam pasur mundësi të marrim në shkrimin e autorit në librat e vetë, kam mundësi atje në stafonin e atje të vetë autorit. Edhe, jo përshëndes të gjithëve, ka një deri për tjesë marrjet, u takovshim në të rinë të tjera.